Populli shqiptar në Kosovë dhe në viset e tjera etnike të pushtuara në ish Jugoslavi. Edhe pas luftës së dytë botërore, u ballafaqua me dhunë terror shtetëror sistematik të Beogradit, që kishte për qëllim shkombëtarizimin dhe shpërnguljen masive nga trojet e tyre shekullore. Pushtetin shtetëror të dhunës mbi shqiptarët gjatë viteve 1948-1966 e ushtroi krau shoviniste unitarist serb, udhëhequr nga Aleksandr Rankovici, ministri i punëve të brendshme dhe nënkryetari i Republikës Socialiste Federative të Jugoslavisë. Mirëpo forcat adetare shqiptare, traditura në lëvizjen revolucionare për bashkimin e shqiptarve, në krye me simbolin e rezistencës Adem Demaçin, krijuan një bërtham të gjerë të njerëzve që në ato rrethana të vështira të mbështesin aspiratën e lirisë e të bashkimit kombëtar. Ajo ishte në shënjestër të kundërshtarve të kësaj aspirate. Pas organizatës madhe 64-të, ra një numër jërë zakonisht i madhë i burgosurve, 350 njerëz në kanë burgosë për një ditë, me 8 qershorë, 64. Dhe me që titoja e kuptoj se u bo gabim i madhë, se asaj vetë se ka menduar që mund të ketë një shtriri kashtë madhe organizata, e atyre që u zbuluar, po betën shumë edhe të pazbuluar. Në kanë metë neve Ali Sokoli pazbuluar, e disa doktora tjerë të pazbuluar, e disa intelektual tjerë të pazbuluar. Ndonë se deformimet e UDB-së dhe politika anti-shqiptare Beogradit u dhequr nga Rankovici, u dënuan në plenumin e 4 të Komitetit Qendror të Lidhjes së Komunistëve të Jugoslavisë, mbajtur më një korrik të vitit 1966 në Brione, nga udhëheqja e atërshme me në krye Titon, nuk ishte fare vullnet për zgjidhjen e çështjes shqiptare në hapësirën e ish Jugoslavisë, njohjen e të drejtës së Kosovës për vetëvendosje deri në shkëputje, ashtu si ishte vendosur në konferencën e Bujanit në fillim të janarit të vitit 1924. Këtu ishte fillimi i humbjes së Rankovicit dhe Rankovicistave dhe fillimi i dobësimit të tyre dhe si rrjedhoje e asaj që ka ndodhi me 64-shin. U bë plenumi i 66-s, ku Titoja bëri disa lëshime jo fort të vogla, sepse ishte shtërngese madhe, ata që janë generatës time, e majnë men që fa shtërngese madhe, atashme ka qenë atër në Jugoslavine atërshme. Viti 1968 ishte viti lindjes së një epoke të re, i njohur si viti lëvizjes studentore në Evropë. Qendrat më të njohura të Francës, të Gjermanisë, Polonisë, Çekisë, të Anglisë edhe të vendeve të tjera u përfshin në valën e trazirave studentore e popullore. Derisa lëvizja studentore evropiane kishte karakter social dhe synonte një rend më të mirë shoqëror, lëvizja studentore në Kosovë kishte karakter kombëtar, të rezistencës kundër diskriminimit edhe pushtimit shekullor. Demonstratave të nëndorit të 68 u kanë pri ngjarje të mëdha të karakterit botëror në mbar Evropën. Është më së vërtet se kërkesat e demonstratave që ndodhen në qytetet ndryshme, në shtetet ndryshme të Evropës, e veçanërisht në Paris, në qershor të 68-s, bën ndikim të madh edhe në orientimin e ta quajmë shtresës intelektuale të Kosovës. Kur them të Kosovës, gjithni mendoj për të gjitha viset shqiptare jashtë Shqipërisë londineze. Ne u bëm, si të them, të parët ndoshta në blokun e ashtu quajtur socialist të kampit socialist, edhe pse Jugoslavia s'ishte në kampit socialist, ishte një shtet që mundohi të përfiton të edhe nga lindja nga perëndimi e tjera me makinacionet e mjeshtrit e Titos,
Po edhe kjo ishte një prej atyre diktaturave komuniste e kamufluar. Këto ishte puna që ura maska, pikrisht me këto demonstrata, dhe filloi një proces i ri në krejt kampin e ashtu quajtur socialist. Ne ishim të pare që patëm fuqi që të qoshim, që të demonstratim këtë tjilë. Lëvizja e vitit 68 e quajtur me shumë kuptim pranvera e 68-ës, është kthese fort në Evropën e pas luftës dytë botërore. Është sfida më serioze e deri atëhershme ndarjes blokiste, luftës ftoft dhe status quo së vendosur në Evropën e pas luftës dytë botërore. Ishte në një mënyrë edhe një përpjekje nga dy anët e ndara, nga muri hekurt, për një konvergjim dhe ndoshta për të hedhur themelet e asaj që më vonë edhe u quajtë era e globalizimit dhe proceseve në gjithë Evropën. Prandaj edhe lëvizja e Kosovës s'mund mos vonohej dhe s'mund mos kishte ngjyrimin e specifikave të shoqërisë kosovare. Pak lindje, pak përëndim dhe mbi gjitha shqiptare, me kërkesa shqiptare, me kërkesa qlirimtare të natyres kombëtare demokratike. Përgjithsi, kjo fryme protestave erdi nga shtetet e bashkuara të Amerikës, u përcoll në Paris, pastaj në Berlin, në Prag, Beograd, Prishtinë dhe Tetov dhe në ambjente tjera ku jetonin shqiptarë. Qashteteta e Kosovës ishte prandaj pranverë, po pranverë e vonuar që din nga njëherë të vi në vjeshtë dhe kishte ngjyrimin që kishte realitetin Kosovë. Vullën e lëvizjeve qlirimtare, cilat për nga natyra atyre s'mund mos jenë progresive, s'mund mos jenë demokratizuese. Nuk ka kërkesa më demokratike se kërkesat e mirëfillta qlirimtare e këmtare. Shembulli i Kosovës dhe lëvizjes 68-ës në Kosovë është ndoshta shembulli më i mirë që ilustron këtë. Nëse analizon këto tri grupime apo katër, të ideve që u lançuan në kohën e demonstratave, mund të them se në perëndim demonstratat ishin kundër vlerave të demokracisë qytetare. Ndërkaq në Beograd ishte kundër sa ata, ashtu edhe në Prag. Ata kërkojshin vlerat të demokracisë qytetare. Ndërkaq në hapsirat shqiptare, demonstratat kishin ide në barazisë etnike. Do me thënë motivet nuk ishin të njëjta. Në pranverë dhe verë të vitit 1968 në Kosovë, u krijuan rrethanat më të përshtatshme politike për organizimin e një varkë manifestime të rëndësishme me karakter gjithkombëtar. Unë do të përmendja për shembull disa prej tyre. Kemi kremtimin e 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut. Kemi 90 vjetorin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, e cila festohet përsëri me një simpozium edhe me veprimtari të ndryshme. Kemi konsultën për drejtshkrimin e gjuhës shqipe. Kemi, që është një moment, do të përcaktoja jashtëzakonisht i rëndësishëm, diskutimin për amendamentet kushtetuese. Me rastin e në Kosovë, në Prishtinë, me rastin e kremtimit të 500 vjetorit të vdekjes së Skënderbeut, do të organizojë një simpozium shkencor. Ishte ftuar dhe një delegacion nga Shqipëria, i cili kryesohej nga profesor Alex Buda. Por më e rëndësishme ishte se ardhja e këtij delegacioni ishte delegacion i parë i këtij niveli që vinte në Kosovë, i dha një shkëndi dhe një impuls jashtëzakonisht të fuqishëm, një ndjenjave kombëtare të sidomos të rinisë shqiptare të Kosovës. Ka qenë një entuziazëm i jashtëzakonshëm. Studentët, nxënësit e Kosovës rrethuan ndërtesën ku do të bëhej, ku mlidhej simpoziumi. Është më rëndësishme se sidomos
simpoziumi i Skënderbeut, kur për herë të parë ne patëm rastin të takojmë profesor nga Shqipëria, të cilë të kishin ardhë në simpozion prej akademikut Aleks Buda dhe plot emrave të tjerë. Dhe më kujtohet ato ditë kur mbaj simpoziumin tash në sallën e kuvendit të Kosovës, ne me shumë shqirësi kemi arritur të depërtojmë atje brenda në përkordon edhe të policisë. Më kujtohen në fjalet e një historiani shkencëtari austriak, kur e pa televizje, atë entuziazm të të rive, sa këtu diçka po zgjidhet, dhe kjo, thot, një ditë do të dalë në sipërfaqe. Mund të them se ndikimi i rrezatimit të asaj propagande kombëtare që vinte nga Shqipëria në konceptimin e organizimit të demonstratave të kërkesave ishte shumë i madh, drejt për drejt përmes radios, Radio Kukësit që vinte Radio Tiranës dhe përmes shtypit që vinte dhe përtonte ilegalisht. Debatet për avancimin e statusit politik të Kosovës. Me gjithë rreziqet e mëdha për ndëshkim, gjatë vitit 1967-1968, një pjesë e inteligjencës shqiptare dhe disa struktura politike filluan të flasin hapur për padrejtësit që i bëheshin popullit shqiptar dhe filluan që publikisht të shtrojnë edhe kërkesat për ndryshimin e amendamenteve të kushtetutës së Jugosllavisë të vitit 1963 dhe avancimin e statusit politik të Kosovës. Pas atyre bisedime që u mbajtën në qetë rrafshin e Kosovës, ku edhe ne në shumë të bimi kemi qenë pranishëm, më tepër për të dëgjuar opinionet, për të marrë argumentet pse duhet Kosova të jetë republikë. Mirë po, forcat shoviniste serbe e kundërshtuan me forcë vullnetin e popullit shqiptar të Kosovës, duke hedhur poshtë kërkesën për republikë dhe vetëvendosje. Sigurisht, ne e dim kufizimet që u vunë, ne e dim se deri ku shkoi, pavarësisht nga kërkesat për vetëvendosje, pati edhe kërkesa për republikë, për shembull, në atë aktivin e Pejës ose në aktivin e Gjakovës, për shembull, pati edhe të Prishtinës, pati kërkesat për vetëvendosje dhe për republikë, por këto kërkesa nuk u realizuan, ju vu fre, domethënë, shqiptarët kishin shkuar shumë larg, pavarësisht se e vërteta është, aq sa mua më sugjerojnë dokumentat, që këto udhëzime për të tilla kërkesa ishin dhënë nga udhëheqja e Kosovës, madje edhe nga vetë Fadil Hoxha. Edhe këto debate që po zhvillohen, e kanë edhe një prapavi tjetër, për të qitë si përfaqe faktikisht mendime njerëzve tanë, dhe për të mund pastaj edhe ti njëllosin si nacionalist, si ata që kërkojnë në shkëputje, dhe që pastaj do të kemë pasoja dhe do të ndërmirë edhe masat të saktura ndaj tyre. Si duket, kjo ishte edhe një e vërtet. Kur debati mori hov, atëherë erdhi një urdhër, thuhet nga lartë, të ndalet. Ai diskutim dhe unë ndalë. Ne atërë fillum të mendojmë, qka tash e të tje. Fushata antirepublike zhvilluar nga strukturat autonomiste dhe ato serbo-jugoslave shkaktoi indignat të thellë në mesin e popullit shqiptar në Kosovë dhe më gjerë. Basi ju të rojt veshë, se tuash, ju të rojt vëm vëretja, ju bë vëretja, që frenoni popullin se përshkon shumë larkë, kurse si nuk mund të pranojmë Republikën, atëhere udhëheqja e Kosovës devijoj nga rruga ku ishte nisur.
dhe filluan pastaj të atakojnë popullsinë si nacionaliste, pati kërkesa ekstremiste e tjera e tjera. Ajtë që lanë, pikërisht, atë që lanë në mes të rrugës klasa politike në Kosovë, atë e vazhduan studentët. Studentët është gjithmona i shpirti lirë i studentëve për të shfaqur hapur ato mendimet e tyre, qëndrimet e tyre. Rinia shqiptare e frumzuar nga dhjetarët e shquar, për të realizuar ëndrën për shlirim dhe bashkim kombëtar, kishte vendosur që për herë të parë pas luftës së dytë botërore, në vjeshtë të vitit 1968, të dilte publikisht në demonstrata gjithë populore. Demonstrata e parë në Kosovë, u organizua më 6 tetor 1968 në qytetin e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Në organizimin e demonstratës, u shquan studentë të shkollës lartë pedagogjike Xhevdet Doda, nxënës e arsimtar të gjimnazit të Prizrenit, intelektual, zejtar dhe adhetar të tjerë të këtij qyteti, rrethinës e të mbarë Kosovës. Viti 1968 në Prizren, si dhe në gjithë Kosovën, karakterizohet me lëvizje të mëdha dhe të fuqishme në kërkesë të afirmimit të drejtave kombëtare. Në shkollën e lartë pedagogjike të Prizrenit është krijuar, ka qenë krijuar grupi studentëve që nga viti 1966, të cilët jemi marë kryesisht me problemet e popullit shqiptar, me padrejtësit që janë ba ndaj popullit ton në kohën e ish Jugoslavis, dhe jemi marë me kërkesat të cilat do t'i realizonim ndo një dit. Gjithmonë kemi kaluar, dhe me thonë, të e bisedue se si të vjen e drejta të kërkesa e jonë që ne ka takue neve ndoshta edhe ma parë se gjallë të teta. Qendra e takimeve dhe bisedave ka qenë Pashklaqi, te dyqani i tij që ishte më në qendër të Prizrenit, ku gravitoheshin shumë shok, si Isa Demaj, Zymer Neziri, Rafet Rama, Haji Maloku, Shyrete Tahiri, Shpresa Elshani, dhe shumë të tjerë, dhe ku bisedoi gjithnjë për të drejtat e shqiptarëve, të drejta këto të mohuara dhe të shkelura e të nëpërkëmbura nga politika ditës. Me që atëherë, flitej për ndryshimet e mëdha kushtetuese dhe të tjera, u vendos aty që me datën 6 tetor të shpalose i flamuri kombëtar shqiptar dhe të shpaloseshin publikisht kërkesat tona. Shku me një shitore, blem një bez të kuq, natyrisht edhe të zi, dhe natyrisht shkuam të shitorja, më thonë jo shitorja, po të afaristi që punoj ke Roba Qeps, është Shefqet Malazogu, dhe ishte i biri i ti, Emin Malazogu, e lutëm për me bo shablonin e shqypes. Natyrisht, kur bo shkypja, më thonë shabloni, shkum të i nderuari sot nuk gjinët mesin tonë, Kujtim Gjara, i cili ai e preu, dhe natyrisht ne e murëm shkypen të rregullume, të dyja, shkypet dyansore të jenë në flamur, edhe shkum në shpia dhe e kepem, do më thonë, motra jonë. Në organizimin e kësaj demonstrate, ka dhënë Pashklaqi, po kanë dhënë edhe vëllezërit Kuzhnini, Simon e Mikel Kuzhnini, Gjert Samaj, ka dhënë Zymer Neziri, Isa Demaj, dhe shumë shokë e shoqe tjera, ku vendos që shpalosja e flamurit dhe dalja publike me flamur, njëkohësisht dhe me kërkesa tjera, të nisej nga qafa e pazarit, ku u mblodh një grup i studentëve të shkollës së lartë pedagogjike, dikur rreth 40-50 studentësh,
në krye të cilit do të vendosej, do të printe një treshe me një kuror e cila i dedikoj lidhjes shqiptare të Prizrenit, me mbishkrimin lidhjes shqiptare të Prizrenit lavdi e përjetshme, dhe që do të pasoj me flamurin e sjellur e nkas për këtë rast. Unë nisëm drejt shititore së Prizrenit, duke e bartur kurorën unë me Meriman Brahën dhe me Shqipe Vokshin, por rreth meje duke pasur afër dhe pran meje gjithnjë edhe shoqen time të asaj kohe, Lemane Braha Dobrunën. Të gjithë së bashku, unë nisëm dhe drejt shetitores filluam të ecnim duke brohoritur parolat tona, të cilat i kishim, për të cilat ishim marrë vesh më herët, që ishin rroft flamuri shqiptar, flamuri kombëtar, rroft flamuri kuqezi, rroft Kosova, Kosova Republik, vetë vendosje. Pra unë vlau, me datën 6 tetor, dulim për shtëpisë me flamur dhe erdhëm të qafa e pazarit, kur kishim takimin me shok të tjerë dhe studentët. Por manifestimi qendror dhe ma madhështor është bërë këtu në qendrën që quhet Shadërvani i Prizrenit. Në Shadërvan, në këtë vend, përveç që i kemi qenë na organizatorët, na jam bashkangjit rinia së pari, sepse është koha kur rinia frekventon në këtë qendër, pastaj të gjithë ata që kanë dëgju brohoritjet tona dhe kanë pas që kemi kërkesat të drejta, dhe pas asaj edhe njerëz të cilët na ma herët i kemi informu se ka takimi do të bëhat këtu dhe pasaj do të vazhdohet te lidhja e Prizrenit ku do të vendoset flamuri. Nuk ishte si të bëhej më krenari se sa ta kishte një flamur në dorë edhe para organeve, para gjithve të cilët popullit në rend të parë, pastaj organeve tjera të cilat e mbikëqyrshin dhe e vëzhgonin me shumë kujdes çdo lëvizje të masës, tu thuaj se ky popull është i pakënaqur, se ky popull po kërkon të drejtat e veta, të drejtat e veta të cilat nuk synonin të drejtat e tjerëve. Dhe afirmimi atyre të drejtave do të ishte në fakt afirmimi i të drejtës të fituar me gjak të drejtës këti populli për vetëvendosje. Duke hecën rrugës, në u bashkangjitën qytetarët, përveç studentave, të gjithë ata dhe një prijetim shumë dëmethënës dhe i prekshëm emocional, kur pleqët erdhen e përgrenën flamurin, e përqafen, e puthen flamurin, me lot në sy, të gëzimit, të dashuris, të krenaris, të flamurit, krenaris komtare. Valviti një flamur me të cilin kishin lindur shumë pjesëmarrës atij dubimi, por ishin rritur pa të. Dhe pikërisht kjo fjali ishte ndoshta edhe më e fuqishmja e thënë nga Pashku e Zymeri, Zymeri me shkrim e Pashku me gojë, se me këtë flamur u lindëm, pa të u rritëm, por sot po e vendosim për të mos e ulur më kur, ishte simboli që po i jipej, po i rikthehej fuqishëm ati subjektit të cilit i takonte, popullit shqiptar me gjithë historinë e tij të lavdishme. Mirë po është për t'u përmendur se në atë kohë ishim një rini e vullnetshme, e etshme për liri, për të drejta tona, prandaj vendosëm që përveç parolave të kërkojmë lirin dhe të drejta tona edhe në përmes të shumë këngve patriotike të cilat i kënduam në për qytet. Dy ditë më vonë, konkretisht më 8 tetor të vitit 1968, demonstrata u organizuan edhe në Therand, Ish Suarek, edhe më 19 tetor në qendrën e rrafshit të Dukagjinit në Pej.
Unë dhe Isa Amorina morëm pjesë në demonstratën e Prizrenit që u mbajt me 6 tetor të vitit 1968. Pasi u vlerësua ajo demonstrat, vendosëm bashkarisht që një demonstrat e tillë të organizohet edhe në Suharek. Mora përsi për organizimin e demonstratës që do të ndodhte në Suharek. Të gjithë ishin të pajtimit që një demonstrat e tillë të ndodhte edhe këtu. Insistoi më së shumti Zek Bajraktari, pra baba im, që demonstrata të organizohet ditën e martë, me që ishte ditë tregu në Suharek dhe do të masivizohej më tepër demonstrata si e tillë. Dhe ashtu u bë. Të nesërmen shkova bleva pëlhur të kuqe, saten pra, dhe tu shtëzi për ta punuar flamurin i cili do t'ju printe demonstratave të ditës së martë. Këtë flamur, në mbrëmjen e të hanës, ta natën e punova. Duke me nejt me lam vajguri, duke me bërë dritë e motra Fatimja. Pra ishte ditë e martë, data 8 tetore vitit 1968. Ajo mesdit erdhi. Me flamurin e palosur në dorë, shkova drejt në oborin e shkollës. Ju afrova nxënësit Osman Gegaj dhe i thash: "Do të bëjmë një demonstratë dhe do ta ngrejmë flamurin në qendër të qytetit. A don ta bartësh ti flamurin?" Me shumë dëshirë pranoi një gjë të tillë. Dhe e shpalosa flamurin në atë moment. Po sa e shpalosa, Osmani brohoriti. "Rënoft flamuri kuqezi!" Dhe të gjithë në nxënësit brohoritën. "Rënoft!" Dhe më njëherë i adhash në dorë flamurin Osmanit. Dhe i thash: "Prinj për në qendër të Ferandës." Si nxënës i asaj kohë në këtë shkollë, me datën 8 tetor, kur është nisë demonstrata vitit 1968, nga këtu kemi fillu marshutën, deri në qendër qytetit, aty është bashkan gjitë dhe masa tjetër, po së bashku me nxënës kanë qenë dhe mësim dhënësit tonë, ndërta Ramadan Shala, Isak Bajraktari, Gani Blaca, edhe ndonjë tjetër. Ka qenë ditë e martë, ditë tregu, dhe gjithë fshatarët që kanë sjellur gjërat për të shitur, i lanë vetë, tregu mbeti zbrast, edhe të gjithë u bashkangjitën në demonstratës së 8 tetorit. Pa ndërprerje brohoritnin parolat të cilat më parë ua kisha thënë disave që i njihsha mirë. Ndër parolat kryesore ishin: "Kushtetut, Republik, vetëvendosje, duam flamurin, duam universitetin" e parolat e tjera të ngjashme. Jënë bo 2-3 gjiro, pasaj është vendos flamurin në shtyll. Për një rinjën atëheshme ka qenë demonstrate parë, pa u ditë për këtë demonstratë, për herë të pa shumica nga ne e këshin pa flamurin. E pan flamurin, të vjetrit kishte kohë që se kishin parë, të rinjt nuk e dinin madje si dukej. Afër shtyllës s'kishte as 10 metra, e vrejta komandirin e policisë atëhershme me ca policë duke ju afruar shtyllës. Edhe pse policia insistoi ta heqë flamurin, nuk lejoi masa një gjatë tillë. Edhe pse të papërvojë, demonstrata ka rrjedh në mënyrë të denjë dhe nuk pati as më të voglit incident nga ana e demonstruesve. Dhe kështu në këtë mënyrë i dha një mesazh i mirë se ky popull është lodhur në ngarobëria dhe do lirinë. Ky popull do të drejtën e vetëvendosjes. Ky popull do universitetin. Ky do përdorimin e lirë të flamurit. Studenti i atëhershëm i shkollës së lartë pedagogjike të Prizrenit dhe adetari Zymer Neziri, me bashkëvendasit dhe bashkëmendimtarët e tij,
nga rafshi i Dukagjinit, kishin vendosur që para hundëve të forcave policore ushtarake në qendër të Pejës të paraqiten botërisht me kërkesat gjithë populore për vetëvendosje. Ishte ditë e shtunë, një ditë që qëllimisht e zgjodhëm që tjetë e shtunë, sepse ishte ditë pazari dhe naturisht si ditë pazari prisnim që të ketë sa më shumë njerëz që do të marrin pjesë në këtë demonstrim për kërkesat që ishin jo vetëm tonat, po ishin kërkesa edhe të popullit shqiptar në nënviset e pushtuar në Jugoslavi, kërkesa për flamurin e lirë kombëtar, kërkesa për Kosovën Republikë, kërkesa për vetëvendosje në të gjitha viset shqiptare nën pushtimin Jugoslav. Natyrisht kishte edhe kërkesat e tjera, siç ishte Universiteti Bjefjala, barazia e gjuhës shqipe me gjuhën tjetër aso kohë shtetërore serbishten dhe Peja 68 doli vërtet e suksesshme. Bërthama e organizimit në qytet ishte e përfaqësuesja, si themi, më e dhënë e shkollave të atëhershme normale të kohës, sepse kreu punën me shumë dinitet, me barcin e parë të flamurit me Demen, pra, dhe Mulliqin, pastaj me njeriu në parë me cilin kishin vend kontaktet me nxënësit e kësaj shkolle, dhe më thonë me Miftar Tishukun, me profesorin e parë dhe të vetmin që po ashtu kishim lidhje të drejt për drejt me Sadrik Elmendin, tashin djerë natyrisht, bashkë me Miftarin, dhe në krejt këtë punë, roli i Sademajt natyrisht ishte i pazamësueshëm, sepse jo vetëm që ai bënte koordinimin e grupit të Prizrenit me grupin e Prishtinës, po ishte edhe një koordinues shumë i suksesshëm edhe në grupin e Pejës. Në momenti i fundit që o dasht me dalë dhe me të fillu demonstratat, kemi qenë në katin e tretë, në një dhomë zbrazët, në një pjasë zbrazët, kanë qenë Zymeri, Gjemajli edhe Ramadani, unë Miftari, Syrkushi edhe Miftar Tishuki, Recep Ferizi dhe Sadik Binakaj. Aty janë da detyrat aty për aty që kam ndërmar, për bartin e flamurit, me dal, me flamur, ka qenë një shok i caktum, por në moment aktual në mungoj, dhe për leximin e kërkesave, ka qenë një caktum me Syrkuqi, kërkesat e cilat ishin përpiluar nga zotri Zymer Niziri, dhe më kujtohet fare mirë kur në momentin e fundit Syla ato kërkesa e ka palu fletin dhe i ka fut në qerapat atër punu me prej leshit. E kom shpalios flamurin dhe u kom pri në zanzve për paran dikun rrëth 50 metra. Kur kemi arë këtu dikun nora ka ora një kemi qenë në qender qytetit, ishe para pame që une edhe Syl Kuqi më ngrit mbi kioskin i cili gjindej po në këtë vend, kioski Borba, në të cilin kursesi nuk rilindja nuk u pranonte dhe nuk u shitke, dhe në ka ndihmu Sadik Binaki, ishte një djalë vegan, në e kemi hypë mbi kiosk, unë e kombojt flamurin lartë, Syla i ka ledzu kërkesat. Këtu ishte një masë e madhe me mija njerëz, ku në basë gjdo fjalije brohorite i kushtetu, të republikë, dojmë flamurin, dojmë këtët gjitha kërkesat që ishin para pame. Edhe njëj sigurimit ju të bëstat herit, është afru me kap flamurin, bashkë për stacionit. Zimberi ka thonë se atë u thyrshim mësus. Mësus tha, donë me marrë. Edhe ta shimi afru në shëna, ishim më tretë matë vjetër, tretë imi afru pranë flamurit e tretë të ushtu këtu që shojnë. Afru një ta fshalja prej fshatit, dhe më ka thonë, a ke diçka me veti. Tha shikom një altisë, edhe kishim e dosë, mos me e dhonë kërqysh. Ka pak kishim diçka me vetit tonë, ka pak sëpër. Edhe ku e kje thashtë që po, nësë së mëqa që durë, se që të mbajt tonë që më së mëraj. A i ka në zirë rëllëti, më ka në zirë pe shokë dhe ka qitë dyrë rëllëti. Edhe më njerë i ka shti prapë, më ka shti në brezë, janë largu, policia janë largu. Edhe i metë, taj në së qaj, ju të bashkë largu. E më artu, kemë vunë në të rasë flamoni, kemë marë këtu, kemë vunë të rasë, prapë flamoni. Fliti kështu me një pjetet, trall për punën që u bë. Ne jemi një halk në atë zinxhirin për lirinë dhe drejtat e popullit tonë, po edhe për mbrojtjen e vendit atë dhejut. E jemi, po thom, gjenerata në shtetë e parë, e patëm fatin, nuk e di, besa dhe privilegjin që dalim kështu në rrugë edhe botënisht i shprehim kërkesat tona. Dhe në fund mund të them se vërtet Peja dha një provim të madh historik me datën 19
tetor 1968, sepse me pejen u dëshmua se Kosova do të luaj vendi, Kosova do të ecë përpara, aty pra ku ndal klasa politike shqiptare, aty ku fatkesisht u ndalen edhe intelektualet, populli vazhdoi rrugën e vet, pra kjo rini e pejes dhe si them, me rrethinën e vet, vërtet dëshmoj se do të jetë në një rrugë të vështirë, të mundimshme, po në një rrugë që do të sjellë rezultate. Në organizimin e demonstratave gjithë popullore në Kosovë dhe në viset e tjera etnike shqiptare në ish Jugoslavi, kanë marrë pjesë edhe shumë të rinjë të reja intelektual nga Gjakova e Rrethina. Ata kishin planifikuar që demonstrata të organizonin edhe në Gjakovë, por për shkak se UDB-ja zbuloi planin, ato u anuluan. Ne kemi pas një grup të organizuar që në vitin 66, si ishim si maturant, atë një grup ishim 5 antarë, Ibrahim Rudi, Indier, Ilber Rathi, edhe 3 shok të tjerë, të cilët ishim të angazhuar që atëherë ishim në grupe klandestine si që ishin atëherë në Kosovë. Me qenë se ne ishim të grupi veçantë dhe punonim për organizimin e demonstratave në Gjakovë, mirë po për fat të keq, pas shumë ledheve që kishim bajtur, dhe më thonë ishin 2 vjetë të aktivitetit tonë, pas shumë ledheve që kishim bajtur, ne nuk patëm sukses, me që ishim lidhur me grupin e nxënësve të gjimnazit, mirë po dështoj organizimi i demonstratës me 28 nëndor, parasysh se me 27 nëndor, kur festohej, domethënë dita e flamurit, natën e 27 nëndorit, grupi i të rriturve u dekonspirua, domethënë o morë në sekretariatin e punëve të brendshme dhe ashtu për fat të keq dështoj organizimin e Gjakovë. Si shumë oda në Drenic, Lapush, Dukagjin, Anadrin, Karadak e në viset të tjera të Kosovës, edhe oda e familjes së Sheqit dhe Rex Gjatës në Bajqin të Lapit, ishte bërë vatër e takimit atyre që mendonin të punonin dhe sakrifikonin për të ngjallur rezistencën anti-jugoslave. Gjithonë i përkas grupit të të rinjve, i që di organizua në vitin 1964 në organizatën revolucionare për bashkimin e shqiptarve, të dhecër nga Adem Demaci. Dhe në atë tresh ishëm unë, Osman Dumoshi dhe Adit Pireva. Në këtë mënyrë, një pjesë e këti grupi shkoj në Lap, në Bajqin, në fshatin konkretisht, në fshatin Bajqin, dhe atje ishte një familje adetare, shumë antarëshe, mbi 20 antarë, familje gjata, se dhëndrët të cilës familje ishin Ilaz Pireva dhe Gjeletin dhe Kaliu. Po them me këtë rrët do ta përmendja edhe në dyne që kemi qenë në fshatin Bajqin të familja Gjata, ku u trajtuan të qështje, ku morëm edhe mendimet të reja, se qka mund të pësojmë, se organizojmë. Dhe aty në njërë të qartë u pa që është një gatishmëri e qytetarve që të përballemi edhe me pasojat që mund të lindin. Dhe këtu doli ideja se do të duhej pa tjetër edhe me demonstrata si që veprohej në për gjithë vend, në vendet e tjera të botës. Pas u këthim në Prishtin, kjo pjesë e grupi që ishte atje, e mbladhëm krejt grupin dhe e shqytuam idejnë që kishte dalë në atë takim me fratarsin Lapione. Un
Demonstratat u iniciuan nga grupimet organizuara studentore, sidomos nga të rinjt, që ishin pjesë e lëvizjes revolucionare për bashkimin e shqiptarve, që drejtoi nga Demde Maçi, i cili në atë kohë ishte në kazamatet jugoslave. Një për organizator shpirtëror, mësën organizator kuriosor, i demonstratëve 68, ishte vetë Demde Maçi. Prandaj prania e Demde Maçi, ose mos prania fizike e tij, ishte irrelevante. Kështu që këta që ishin rritë, ishin pjek, e vlerësuan që ishte koha që me atë 28 nëntor të 68-ës të bënin diçka. Simboli e rezistencës kombëtare shqiptare Adem Demaçi e kishte bërë vetën me bashk luftëtarët e tij. Ademi ishte në qelia të burgjeve, po nga qelia e burgut rrezatonte shpresa lirie. Një pjesë e intelektualëve ishin me të vërtetë shumë aktiv në ato ngjarje. Gjatë muajve shtator, tetor dhe gjysmës së parë të nëntorit 1968, grupi politik i studentëve që emërohet Komiteti i Demonstratave i bëri të gjitha përgatitjet për organizimin e tyre. Atë e përbënin Osman Dumoshi, Adil Pireva, Selatin Novosella, Skënder Kastrati, Ilas Pireva, Gjeladin Rekaliu, Afrim Logja, Skënder Muçoli dhe Hasan Dërmaku. Besa ka pas, mra pa këtyre djemve, ka pas edhe njerë si Ismail Dumoshi, për shamu, që ka qenë lidhje me neve. Edhe Ismaili ka qenë lidhje me neve. Po kanë metë shumë të tjirë të cilët e vazhduan si pas rrethonave. Rol të rëndësishëm në organizimin dhe orientimin politik të demonstratave të nëntorit të vitit 1968, ka luetur edhe atëtarët Ismail Dumoshi, Metush Kresniqi, Hyrie Hana, Kadri Halimi e të tjerë, të cilët qëndruan në prapasken me qëllim që të ruheshin nga Burgosja për të vazhduar aktivitetin e tyre pa u hetuar nga UDB-ja. Sigurisht, këti aktiviteti kanë parapri shumë grupe, shumë persona të veçantë qashtjes kombëtare, me cilin organizatorët e demonstratave kanë pas lidhje direkte, si që ishte Kadri Halimi, Ali Aliu, personi veçantë, mësusat tonë, Sadri Fetiu, në atë kohë personi veçantë, profesor Recep Qosja, familia Dumoshi, komplet me gjithantarët e familjes, si me nanën, me vllahun e madh Ismailin, Osmani, ky ka qenë ai strëmbullari i këtij aktiviteti, dhe në këto vazhda është bërë edhe programi për demonstratët e 68-ës, i cili program ishte i shkruar në formën e pankartave. Ish profesori gjuhës dhe letërsisë shqipe në shkollën e mesme teknike të Prishtinës, Sadri Fetiu, kujton veprimtarinë dhe tare të ish nxënësve të tij të veçantë, Osman Dumoshit, Gjeladin Rekaliu, Aslan Kastratit, Ilas Pirevës, Afrim Logjës, Skënder Muçollit, Zaim Kurtit e të tjerve, që ishin në ballë të demonstratave të nëntorit të vitit 1968. Kemi biseduar për probleme ndryshme shoqërore që ishin në atë kohë, sigurisht edhe për mënyrën e protestës, për përpjekjet e tyre që sigurojnë drejta kombëtare në atë kohë. Përpjekjet e përgjithshme të popullit tonë pra që të emancipohet. Kur u bë vizita, erdhi një vizitë nga Prishtina, edhe vetëm na lajmëruan që do ta bëjmë demonstratë. Ne s'kishim mundësi djetër, e dishim që po bëhet demonstrata, po si e kushe tek, ne e dishim që këta tanët ishin aty në lidhje tanët e besa dhe shumë tjerë, se atëre ishin 4 vjetë aty që kishin kaluar, kishin mri edhe 3 tjerë që ishin vendisuar. Qëllimi kryesor i organizatorëve të demonstratave, pa dyshim ishte që para pushtetit atërshëm Jugoslav dhe opinionit botëror, të dëshmonin pakënaqësinë e popullit shqiptar të Kosovës dhe të viseve të tjera të bënuara me shqiptar për pozitën diskriminuese në raport me popujt e tjerë.
ata hartuan edhe programin dhe kërkesat e qarta politike për të ardhmen e shqiptarëve.